Duke biseduar me Drita Pelingun, ky ishte libri i kushtuar aktores e cila ndërroi jetë 2 muaj më parë, në ditën kur mjeshtria e madhe e skenës dhe e kinemas do të mbushte 87 vjetë. Një libër i cili veç artikujve, intervistave dhe opinioneve nga gazetarët, ka të shkruara dhe mbresa e vlerësimet të kolegëve me të cilët punoi Drita Pelingu. Të pranishëm në ditëlindjen e saj të 87, miq, koleg që ndan skenën me të, opinionist, gazetari dashamirës të saj, ishim mbledhur në këtë ditë për të promovuar një përmbledhje artikujsh, intervista e opinionesh, duke bërë të qartë marrëdhënien e ngushtë të artistes me median, por duke përcjellë edhe kujtimin e saj. Ajo ishte një kolege, ajo ishte një këshilltare, ajo ishte një partnere e shkëlqyer. Unë kam pas faptin ta kem nën te Mashenka, unë ta kem kunat, kem Malinda Gjemalbrojës, ta kem motër, kem Breti Lirë, e plot të tjera, si Amleti. Ishte një partnere që të ndimonde, kemi një munges të jashtë zakonshme, kemi një bëshëllëk. Rje, se kujtoj me malë, edhe nuk do të mlodhi mali për këtë shoqet mirë. Për mua është knejsi, por është edhe emocion, është edhe nostalgji. Është nostalgji sepse Drita Pelingu shumë shpejt, pak javë mbasi është ndarga jeta, ditë në mbledhë sërish, ditë në mbetëm diqka. Ka qenë një personalitet i jashtë zakonshëm, që në ka dhënë shumë të gjithëve, ka qenë një personalitet i pa diskutushëm në fushën e teatrit dhe të kinemas. Ky është botimi i dytë që përgatit arkiva qendrore e filmit në nder të aktores së madhe, pas katalogut në vitin 2010. Ky botim përmbledh një material që daton nga viti 1986 deri më 2013, vit kur edhe aktoria ndroi jetë. Mësuar jam që kokën lartë, por dhe gjumën bërisit, ka shumë, si kur dhe mreti të me shifë të ta, zdo ju si zënë me fatë.